është përcjell sot për në banesën e fundit artistja Besa Imami, e cila ndërroi jetë një ditë më parë në moshën 86 vjeçare. Familjar, miq, kolegë dhe njerëz të politikës kryen homazhet ndër të saj në ambientet e teatrit kombëtar, në skenën e së cilit ajo interpretoi me 10 herë. Kryetari i Kuvendit Ilir Meta dhe kryetari i Bashkisë së Tiranës Lulzim Basha shprehen ngushëllimet e tyre për humbjen e artistes. Artistja Roza Anagnosti tha se Besa Imami ishte një aktor e veçantë në interpretim. Është një ditë e dhimbshme për humbjen si njëri, si aktore e veçantë, mund të them, nga të gjitha drejtimet, me një zë fantastik, me një plastik, me një forcë dramatike të jashtëzakonshme. Dhe jo rastësisht u zgjodh për të interpretuar nënën e Skënderbeut. Ajo në teatr ka role të mrekullueshme. Kur ka ardhur në Shkodër ishte një nga aktoret më të mira të teatrit kombëtar, një figurë monumentale. Shumë e mirë. Besa ka qenë një aktore mrekullueshme, njëri e zakonshëm, prindi mrekullueshëm, edhe shoqja e mirë shumë. Pas rast pak me lujt me Besën, sepse të trejat harrume kënëmi qenë dy partnere, dy maloke. Dhe gjithmonë me të drejtën e kisha frikë aq bukur përgatite i Besa. Besa Imami u lindë më 8 gusht të vitit 1928 në Gjakov. Në vitin 1937, familja e saj u shpërngull për të vendosur në Tiranë. Në karrierën e saj, artistja e merituar Besa Imami i ka dhënë publikut mbi 100 role, por roli Donika Kastriotit në filmin Skënderbeu ishte ai që i dha më shumë njohje në kinematografinë shqiptare. Në vitin 1961, kur artistja ishte vetëm 33 vjeç, ju dha titulli artiste e merituar. Vetëm një javë më parë ajo u nderua nga Gjakova, vendlindja e saj, me titullin Deri i skenës shqiptare.